Të dhëna shqetësuese për sigurinë dhe mirëqenien e punëtorëve shpalosi shoqata për mbrojtjen e punëtorëve. Punëtorët e tekstilit, ndërtimtarisë dhe bujqësisë punojnë në kushte çnjërzore dhe jo të shëndetshme, thonë nga kjo shoqatë, duke shtuar se kushtet e punës shkelen vazhdimisht dhe kjo paguhet me gjak. Damnesh në jedna studija koja pravihme duri za tekstilin në sektor, kada što platihme nekade četvrtina od robotnicite, uvidovme deka malte në 80% od robotničkite, od robotnicite vod tekstilnata industrija imaat odredeni zdravstveni diagnozi. Sjetu to govori deka sme bolni na robotnete mesta. Në vitin 2021 në vend ka ndodhur 165 aksidente në vendet e punës, por si pas të dhënave të Institutit për Shëndet Publik janë rreth 1500 me dëmtime të rënda në vit. Petkovski thot se dikuj duhet t'i vi turp dhe të mbaj përgjithësi. Секоја недела не гине еден на работното место и во статистиката која имаме во изминативе десетина години дека имаме некаде армија 400 луѓе загинати на работните места. Ме проблемите њета балафачојат едем мали и зи. Више исти у свим земљама Балкана и у Црној Гори ми се суочавамо са великим бројем повреда, нажалост са недостатком евиденција, недостатком јединственог система за евидентирање повреда, а велики проблем такође представља недостатак података о професионал. Në vendin ton, vetëm vitin e kaluar ka ndodhur 30 fatkeqësi me lëndime të rënda dhe me pasoja fatale. Shkalla e vdekshmërisë në vendin e punës në vitin 2021 është 3.77%, pra për çdo 100.000 punonjës, pothuajse 4 punonjës vdesin në vendin e punës.